Banorët e fshatit Ad të njësisë administrative Frakull në bashkinë e Fierit kanë protestuar për shkak të lënies në hares të kanalit kullues me gjatësi 25 km, i cili prej 5 vitesh është i papastruar. Sipas banorëve, me stinën e rreshjeve fillojnë edhe përmbytjet e tokave të serave që ndër vite kanë shkaktuar miliona lek dëme. Ne me një shit bjeri tokat qa shikojnë këtë vërdat përmbytën na kanali kullus. Kjo Kalinora është një arterie kryesore, ka disa vjet, 7-8 vjet pa u pastruar fare, edhe shumë probleme edhe këto kanali. Ju vet jeni përmbytur? Po, jam përmbytur, kam një 4 dy lym tok mazaj vit më vit. Par vjetu këtu ne u mbytëm tërë serat, asë një lekës nuk në dhanë. Për këtë problem, banorët thonë se janë ankuar shpesh herë, por situata vion të mbetet e pandryshueshme. Duan ndim, duan vota, kur vin për vota, vin turën si më falë për shprejë, si Langaraq. Kur vin puna, kur jemi ndim për fshatar, për asë gjesë gjapin. Bordi i kullimit ka ardhur, i ka punë edhe ka ardhur fare. Nuk vin ata. Ata apelojnë të indinjuar nga neglijenca shumë vjeçare për këthimin e vëmendjes të institucioneve përgjegjëse në zonën e tyre, pasi po thuaj se çdo vit përmbyten dhe dëmshpërblime nuk kanë përfituar asnjëherë.